A vëzën se dhe dytat? Se po e shumë dytën, mos farë gjuhet plini pa dihova, do njërës për vëzët. Inna alhamdulillah, nahmeduhu, wa nasta'inuhu, wa nasta'gfiruhu, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Men yahdihillahu fala mudilla lahu, wa men yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Inna khayral kitabi kalamullah, wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد دو درست فوندت مدوكت سديا وشت كان كالو تري يمي دو كفول پر سيزدن نسي بوت ندوني پارغوسي كشتم شمثون نناماز شوفت شتم شوفت هيكي أسي شوفت نسي كيم دوشم Për shtim folëm, gjon e gat, e tash vetëm shkurtimisht të bëjmë një përmbledhje se edhe për mos me u kompliku, për me pas sa më thesh edhe sa më të qartë. Të shtimi tha mund të shtohet në namaz prej veprave, prej lëvizjeve ose prej fjalëve. Si veprat, pra lëvizjet, si fjalët mund të jenë të namazit edhe mund mos të jenë të namazit. Lëvizjet të namazit, qka jon? Lëvizjen poshtë nalt, shkuarja në ruku, drejtimi prej rukus, shkuarja në sejtë, drejtimi prej sejtë spar, pushimi, edhe në sejtë dytë edhe ngritja. Qëto janë lëvizjet të namazit? Nuk ka edhe ngritja e durve, kuptohet. Ka mundet njeriu me i bo, tham edhe lëvizjet tjera cilat nuk janë të namazit, gjithashtu fjallë. Do thot ajo qka tërë prej goje, mundën me qenë të namazit, pra duaja hyrse, Kur'an, Fatiha edhe ajete ose sure, dhikrat caktume në vendin e caktume në namaz. Pra mund të jenë edhe në ullje e kem të hjatin, salavat edhe duat. Pra mund të jenë edhe fjalë të cilat nuk janë të namazit. Për këto raste, çka thamë, nëse është qëllimisht, pra nëse kemi fjalë jo të namazit, edhe qëllimisht i flet njeriu, me vedije pra, atë namazit tham prishet. Nëse është pa qëllim, pra nuk din, ose është ignorant, ose ka haru, nuk e prish namazin. Argument për këto e patëm, te hadithi, i Muawije ibn al-Hakem, radiallahu an, i cili tham kur një sahabi ka të shtit, a i ka thonë elhamdulillah, kjo i ka thonë jerhamu kalla, kanë reagu sahabet, edhe kjo plus hala ka shtu fjalt, ju vajtoft, nana, qka për në këqyrën ashtu, po ju flet me fjalt. Pejgamber a.s. imam, këta po falin mas ti. Edhe pasaj kanë shu kofshve ma shumë si reagim, edhe kjo ka kuptu se duhet me hesht, edhe i ka tregu pejgamberit selam se çka është namazi, çka lejohet me fol. Mirë po, dietar thon se nuk i ka thon përsëritje namazin. Se ke fol fjalë cilat nuk janë të namazit. Ku është arsyetimi? Sepse nuk ka ditë. Duhet të bazuohet në këtë hadith, thon dietar, nëse është prej harese ose nëse nuk din, prej ignorance, atëherë nuk i prishet namazi. Edhe tash e kem fjalë të cilat janë të namazit, nëse i bën me qëllim, edhe jep selam, atëherë prishet ai namaz. Pra çka ishte, nuk kam osht, nuk jam, çka lexohet, nuk jam, çka thuhet, Fatiha edhe sure, ose ajete, kjo thot të hjatin, e përzin, ose në të hjat, lexon Fatiha, ose në ruku, në sejde, çka ka ndalu pejgamberi selam, lexon ajete Kur'anit. Nuhitu, thot pejgamberi selam, mu është ndalu që me lexu Kur'an në ruku edhe në sejde. Nëse e bon pra me qëllim, edhe është i vedishëm, atër i prishet namazi. Nëse është pa qëllim, atëher e bon ato çka duhet me thonë,
pacem do të është habit, habitet njeriu, vëse me lezu të hiatin, dhe zona jetë, atër këthejt edhe njerë e lezëm të hiatin. Edhe kur gjë nuk ka. Edhe i patëm lëvizjet të cilat nëse jonë me arsye nuk prishet namazi. E kem ajetin, varigjalin, i dhe akhiftum, fillo nëse keni frik, pra është pa marë parasysh qëfar loj frike, friksuat njeriu me najt një vend, po duhet me ecë. Kërë këshore qëka është namazi, Allahu Akbar, ajtë kuranor. Nuk po thotë Allahu kur shlirosh e falë namazin, por qashtu qyshje tu e ecë e falë namazin. Ecë, a është prej lëvizjes namazit? Nuk është. A po bëm pak lëvizja shumë? Shumë lëvizje po bëm. Me qindra hapa i qëtë dirë zote krynë namazin. Me gjithat po thotë Allahu, edhe në këso situate, edhe këso rasti, falë namazin. Pra këj po i bën lëvizjet, jo të namazit, por me arsye, qka ajeti po arsueton, Allah po arsueton, edhe kë nuk i prish namazit, namazit asë nuk ka kur farë se visejt dhe me po. Por, nëse i bën pa arsye edhe me qëllim, edhe shumë jon, atër prishet namazit. Nëse nuk jon shumë, pak jon, nuk prishet namazit, qka i patëm rast të regu, pe i gamira sasom, ka qenë namaz, do të ashtë atrokita, ma qeli derën, pa e këthy gjoksin prej kibles, pra po këthy dhe vazhdoj. Ose me mesin që ka pasën pranë, ka falë, është lëshun e ka lëshu poshtë, ruku, sejzde, prapë e ka marë, pra ka bo lëvizje me durë, ose kur e ka falë namazje në mimber, kur ka qenë pejgamberi a.s. kur ka ardhë puna për me bo sejzden, ka zbrit prej shkollës e ka hypë në shkollën e tretë mimberi, edhe pa ku largu, por mos me ra me balë në shkollën e parë, u largu, para me mbërët edhe ka bo sejtë, prap ka hyp, pra ka bo lëvizje, mirë po ato nuk jonë të shumë, ta vetë pejgamberi a.s. ose që ka patëm tek në zonja e djelit ose eklipsi, kur ka lëviz, ka shku për pare dhe ka shku mrapa, mranë në namaz, edhe këto nuk i ka prish namazin. Nëse prej haresës shton pra bon lëvizje, shton reqat, shton ruku, shton sejtë, atëherë këtu e thamë kompenzohen me sehvi sejzde, të cilat i bon pas selam, sepse ka shtu. Edhe tash e kem edhe një meselje, pra, nëse paksohet, nëse hjek diçka, kjo ishte nëse shton, tash e kem nëse hjek diçka. Edhe fillojmë prej ruknit, rukën shtylla, pra namazit thamë i ka shtyllat e veta, i ka farzit e veta edhe i ka synetet e veta. Po fillojmë prej shtyllave. Nëse shton ndoni, hjek ndoni shtyll. Shtylla e parë, cila është e namazit? Tekbir fillestar. Çka shtylla e parë? Pa këto nuk ka namaz. Nëse këto e hjek, çka bëhet? S'ka namaz. Nimi sejze nuk e kompenzojnë këto. Sepse kë në realitet, hiç s'ka hi namaz kë. Katë reqatet le t'i falë kjo, edhe selom le t'i e pëfund. Kjo s'ka hi në namaz. Krej këto i ka bo jashta namazit. Se hyre në namaz bot me tekbirin fillestar. Pra këtu nuk ka që ka me diskutu ma tepër. Sepse ka bo lëshimin e shtyllës pa hy në namaz. Nëse e bon ka marrë tekbir fillestar, e bon lëshimin, ndoni shtyllet të namazit. Shembull, e ka bo sejgjën e parë, është në reqatën e parë, e ka bo sejgjën e parë. Po qëtë me njëherë në sejgjën e dytë. Qka ka lëshu këtu prej shtyllave? So shtylle i ka shtyllë, i ka lënë pa, mongu i ka. Sa i ka? A një, a dy? Qka është ajo? Sejzde e dytë. Edhe një pushimi mes dy sejzdeve. Edhe kjo është shtyllë. Për që ata është rezik namazi. Ku falit me shpejtësi është rezik namazi se polëshohet shtylla. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pushimi mes namazit, pushimi mes dy sejzdeve,
pushimi para kësajna, kur drejtohesh prej rukus, edhe pushimi mes dy sejdeve, është shtylla namazit. Pa këto nuk ka namaz. Nëse vetëm quhët edhe, hiç pa ndajt, a i murt edhe me u drejtu, mi po nuk qetsohet kur është i drejtu, ose nuk qetsohet kur është i ullun, ky nuk ka namaz. Argument është hadith i mirë njohur, shumë herë deri tash e kena përsërit e kena cek, musiu fi salatihi, ai gabimtari në namazin e tij, cilin e ka kthy pejgamberi sa selam 3 herë, kur për herë të katërt ka desh me kthy, ka thonë as valla, mësom nuk di më mirunë. 100 herë më kthen, unë çishtu falna. Ku ka qenë defekti i këtij? Ka qenë ngutje. Në ruku edhe në sejdë, edhe në pushim, mas rukus edhe mes dy sejdëve. Edhe i ka thonë pejgamberi sa selam, i ka tregu, merë mirë abdes, kthehesh në drejtim të kiblës, e merë tekbirin fillestar, lexon çka të vjen mas leti prej Kur'anit, thumë merë ka, pasaj shko në ruku, hatta tatme'in, wa ente raki'un, dhe sot qetësosh në ruku, duke qenë ti në ruku, dhe sot qetësosh, tatme'in, këtë fjallë gjdo e ka përmend, thumë merë fa, pasaj drejto, hatta tatme'in, wa ente qa'imun, deri sa qetësosh ti duke qenë komë. Qetësosh tatme'in. Thumë me zgjut, hatta tatme'in, qërë kjo fjallë, po përzëritet, pasaj shko në sejzde edhe re, ashtu deri sa qetësosh, mos u qomë ne prej sejzdes. Thumë me rëfare, asek pasaj ngritë e kokën, prej sejzdes, hatta tatme'in, wa ente qa'idun, edhe pusho qetso e ti e ullun. Thumë me zgjut për sejgjën e dytë. Hatta tatme'in. Gjithmonë e ka përdor, pejgamberi sa selam i ka thonë këtë fjalë, me u qetsu, në atë pozit. Pra, thonë djetarë, këto rukënet i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pra, këj i ka lëshu dy shtylla, dy rukëne, pushimin mes dy sejgjëve edhe sejgjën e dytë. Edhe është ngrit në reqatin e dytë, po i kujtohet. Si është në reqatin e dytë, po i kujtohet. Ka fillu Fatihën me lezu. Çka bën kë? Kthehet. Se nuk bën me anashkalu, nuk bën me lon shtyllën pa e bo. Pa tjetër shtylla duhet me u bo. E ka lezu Fatihën. Ka lezu surën, ka shku në ruku, në ruku po i kujtohet, pra e para tham po i kujtohet në kamësht, në kiam, kthehet, në ruku po i kujtohet, prap kthehet, me njëherë, në, ku kthehet, në sejgjë dhe dyta, në ullje kthehet, se e kalon edhe ulljen mes dy sejgjëve, edhe kjo është shtyllë tham, po drejtohet prej rukus, tash po i kujtohet, mener ullet, pushon pak edhe bën sejgjën e dytë. Të reqatit parë. Krejt kjo nuk i logaritet. Krejt kjo nuk i logaritet. E ka lexu Fatihën, surën e ka lexu, rukun e ka bu, është drejtu prej rukus, kur gjë nuk i logaritet. A ka bu gabim këto? S'ka bu kur gjë gabim. Ka bu sërisisht. Pse? Po fond vim të sërisisht. Pse nuk i logaritet? Pse nuk i pranohet? Ky reqatit dytë me thonë, thuja se komplet. Sepse ka prish radhitje. Nuk kur vjen leximi i Fatihas në recitatin e dytë, pas sejdës dytë edhe pas ngritjes, nuk mundesh me bëu sejdën e dytë mas Fatihas. Të recitatit dytë, a sejdë është recitatit parë. A po kuptoni? Radhitja duhet respektohet. Nëse nuk respektohet radhitja, prishet ajo mas gabimit. E boni sejgjën e parë të reqatit dytë, tash po e kujtohet. Çka bon? Kës, ku mu këthy? Erdë në vendin ku ka bu gabim. Pra deri këto nëse e kujtohet, këthehet në ato që ka qenë. Tash, po donë me bu sejgjën, është në ulljen pushim mes dy sejgjëve, të reqatit dytë, por po e kujtohet se këtë pushim nuk e ka bu. Ndodhë, reqatin e parë, e ka bo sejzën e parë, duke mendu se është sejzën e dytë, reqatit parë, është ngritë reqatin e dytë.
A keni të qartë situatën përmes shembullit, më mirë edhe më lehtë e kuptoni. Pra tash ka ardhur në recitatin e dytë, në vendin e gabimit të recitatit të parë. Krejt kjo çka ka fal deri si tash nuk i llogaritet. E bën tash pushimin e ka kthehet te recitati i parë. E bën edhe sejdën e dytë, edhe çka bën tash më neer ngritet edhe e fal recitatin e dytë dhe pastaj vazhdon edhe e plotson. Pastaj shembulli tjetër, ose vendi i gabimit, shkojmë me radhë. Nëse i kujtohet ma vonë tash, e ka kalu edhe sejzden, pra, qka ti, kur ti kujtohet, e falë recitatin e dytë, ullet në të hijatë, recitatin e tretë, recitatin e katërt, kur ti kujtohet para selamit, kthehet në atë vend, edhe prej aty tash vazhdojnë. A keni qartë? Krejto recitate, qka i ka falë, nuk i logaritën. Pse? Sepse e ka prish radhitje. Radhitje është në shtyllë në vete. Nuk bon me u prish radhitja e namazit. Së mund shme falë recitatin e dytë, ose me bu të hjatin, ulljen e parë, para se me falë recitatin e dytë. Shkojnë radhazi këtu. Edhe nëse e prish këtë radhitje, atëherë, prishet namazi, nëse është me qëllim kuptohet, nëse është pa qëllim, atëherë kthehet te vendi i lëshimit, te gabimi, edhe e plotson pastaj prej atyhit, edhe tash shkon me radhë. Kuptohet edhe pastaj e bon sehvi sejdën në fund, kur të vjen te ulja e fundit, qoftë namazi 2 recitatësh, qoftë namazi 3 ose 4 recitatësh, te ulja e fundit, lexon çka duhet me lexu, te hijatin, salavatet, duat, i bën dy sehvi sejdë edhe jap selam. Por nëse i kujtohet pas selamit, se në rrugën e ka lëshu, në shtyllë e ka lëshu, shembull, e ka falë namazin, edhe ju është kujtu se në recitatin e fundit ka bu vetëm një sejdë. Atëherë kjo çka bën? Kjo, pasi që ju ka kujtu pas selamit, kthehet te lëshimi, edhe vazhdon prej atyhit, ku ka? E ka bu gabimin? Ndashi po kthehem te, po i kujtohet në recitatin e parë. E ka bo lëshimin. E ka lëshu një shemlë, është habit, drejt, Allahu Akbar, Subhaneken, drejt ka lezu një sure, se ka lezu Fatihan. Mundo, ose është habit, është fillun mendime, drejt ka shkun sejzde, pa e bo rukun. Ose qka e cekëm, vetëm një sejzde e ka bo, shtu me radhë. Kthehet e gabimi ku e ka bo edhe e plotëson, sepse është rukën. Jemi të e folë për lëshimin e shtyllës. Rukën është shtylla namazit. Pa shtyllë nuk ka namaz. Pa tjetër duhet të plotësohet. Duhet e përmend më kalim, thi pasaj edhe lëshimin e farzit, vajibit. Aty nuk kthehet. Me se visezi mjafton. Pra e ka shu. Ka dhonë selam, po e kujtohet se lëshimin e ka bo në recitatin e parë. Kthehet me ne në namaz. Edhe e bon atë lëshim, edhe prej aty të vazhdon tash. Deri në fund. Dhe tash, kur e plotëson, qoftë shimi është bërë, recitatin e parë, qoftë dytën, qoftë tretën, qoftë katërtën. Pa marë parasysh në cilën pjesë të namazit e ka bo gabimin, e ka bo lëshimin, thamë, jo me dashje prej haresës, se u është hares, atëherë, prej gabimit, deri të selami, duhet me i plotësu se ato nuk i vlenë. A keni qartë? Po, e ka marë Ibn Uthejmin, po e përmen, për mos me zgjatë, të recitati i fundit se ka bo sejdën e dytë. Ka dhonë selam. Kthehet në ulje mes dy sejdëve, e bon sejdën e dytë, pra kthehet në ulje, jo me një herë me shku në sejdë, po në ulje, duhet me u qetsu. E bon sejdën e dytë,
edhe te hjatin selavatet duat, jep selam, i bën dy sevi sejze edhe prap jep selam. Tash mas selamit i bën sejzet, jo para selamit. Për këtë shka kosh me randësi, me dit se kur po i kujtohet lëshimi, a para selamit, a pas selamit. A para se me dhonë selam, a pasi që ka dhonë selam. A keni qarë këto? Nëse është para selamit, atëherë sejzde të bonë para se me dhonë selam. Nëse pas selamit, këthet edhe kompenzon, edhe jep selam, i bonë dy sejzde edhe prap jep selam. Se kjo i ka ndodhë pejgamberit alaihi salatu wa selam, kur i ka fale këna tregu rastin, dy reqate, sahabiu dhuljeden e ka pyet ja Resulullah, a u shkurtu namazi, a ki haru? Ka thonë, as kom haru, as nuk u shkurtu. Na i falim dy reqate, po konsultuot edhe me sahabe tjerë, a u shte vërtet, por nuk po mjafton fjale anjonit, me u bind, edhe kur thanë se, po e konfirmoj se, a u shte vërtet, është këthy vendin e vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e ka mbuar prapë safat, i ka falë edhe dy reqate, se thotë transmetu si nuk pëmë kujtot, a ke dreka, a ke ndia, cilin e mas qoftat, jonë të dyat, ka të reqatësh. I ka falë edhe dy, ka dhonë selam, i ka bu dy sejzde, edhe ka dhonë selam. Kjo është argument. Tash e kem edhe të aj momenti, krejt afër që është, mos me zgjatë shumë, se e ka zgjatë Ibn Uthaymin Rahimullah, për me sqaru ma tepër, nëse ndodhë të kujtohë tash, po him detoj pak matë imta, po donë mu uqu, që atër po të kujtohë që se ki bu sejzën e dytë, po nuk je qu, po donë me uqu, kthehesh, ulljen me zdy sejzëve, pushimin, edhe bon sejzën e dytë, edhe nuk ka kur farë kompenzimi me sejzëve. Nëse qohësh pak, prap kthehesh, po tash ka sejzëve. Edhe e kështu me radhë. Për, ma, për tjerat i tregum se qka u bojke. Nëse tash e haron prej vajibeve, pri farzeve, qka është shembul, thanja, Subhani Rabbil Adhim, ose Subhani Rabbil Ala, ose ulja e par, të hijati, në ulje të par. Qka i ka ndodhë prap, pejgamberit Ali Salatu Veselam. Këto tash, kur po i kujtohet, e ka bo sezën e dytë, treqatit dytë, po donë me uqu. Para se me uqu, veç pa kalëviz po i kujtohet. Ullet. Pa ka lëviz, mirë po nuk i ka drejtu gjund. Ullet. Nëse i ka drejtu gjund, orqun kom, nuk kthehet. A pesheni dalimin mes ruknit edhe farzit vajibit? Sepse ruknin tham pa tjetër duhet me e bo. E bën ruknin plus edhe sevi sejzde. Ndërso nëse e bën shimin e vajibit të namazit, vetëm sevi sejzde mjafton. Nuk është këty pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Por vetëm e ka bu sejzën. Tu tash pa tërheq vretin as një sahabe, ju ka kujtu se kom bu uljen e parë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe vetëm me sevi sejzën e ka kompenzu, pra kuptuat e ka bu para se me dhon selam. Edhe tash e kemi edhe rastin e mundësinë e fundit, nëse dyshon. Përfundu me shtim, me hjeki edhe jem të dyshimi. Por, thot Ibn Uthaymin, duhet me i dit një tri regula para se me tregu se që si me vepru. Regula i par, nëse dyshimi vjen pasi që ke dhonë selam, e ki kry namazin, ke dhonë selam, masanej, a i falë ati greqate 4, mos u vono këtu mbyllë derën, namazi është i vlefshëm, tamam është namazi. Mos u këthe në namaz, nuk ka këthim pas selamit. A keni qartë? Namazi është në regull, është falë si duhet, edhe nuk ka vend
për këtë dyshim. Mur fund kjo. Inshallah është namazi pranum tek Allahu. Rregulli i dytë. Vezvese. Imagjinata njerëzit. Ai fala 2, ai fala 3, ai fala 3, ai fala 4. Edhe këtu nuk ka. Vazhdon. 4 jon. Vazhdon. Nuk edhe kjo nuk mirret parasysh. Edhe e treta, njeriu ju ka bo, kjo vezves ju ka bo, smundje. Çdo herë në çdo namaz dyshon. Në abdes dyshon. Ai lova durt ajo, ai mshova mes kokës ajo. Ai lova komën e majt ajo. Gjithë edhe kjo smundje është e ilaçi vetëm kundër kësaj smundje është bindje se e kombo qysh duhet. Nuk ka gabim, nuk ka lëshim edhe vazhdon tutje. Inshallah disa herë edhe largohet kjo prej kjo smundje prej njerëzit. Por nëse ndodh dyshimi jashtë këtyre rregullave, dyshon njeriu. Ai ka fal një ose dy. Dyshon ai ka fal dy ose tri, ai ka fal tri ose katër. Është dyshimi. Edhe çka po thot pejgamberi alayhi salatu wassalam. Çka bën më së pari në këtë rast? Kërkon vërtetën, saktën, kulumton. Disa sekonda kalojnë, s'ki çka bën, s'mush me shku matutje, ta pje metash, s'po din ku je, nalu pak, ndërprej edhe leximin, kthe kasetën tash. Këshur mundohu, për shakun e po thom, se për vetë orientim shambu, një prej orientimeve, elhamdullat që Allah e ka bo gjonë këtë fe, nuk e ka ngushtu. Vetëm rastin, që shka do të thot, kur është diapazon i gjonë. Prej qefit, prej gzimit, Urve ibn Zubejr, ka kajtë. Kur e ka pyt, Aishën, radiallahu anha, tezën e vetë. Teze me nip. Shlir folin. Kërkur s'ka mujt, këtë pyte me ja bo. Përveç se një për tezës ja ka bo. Sepse me marrë me i këshyrë, shumicin e haditheve kena thonë. Qka ka të boj me gusëll? Me raport e burë e gru? Me namaz të natës? Me punë gjitha qka bo në shpe? Shumica e haditheve transmiton nga Aisha radiallahu anha. Këtu është urtësia pse Allah e ka dërgu, kur ka qenë e re, krejt e re, ka dërgu Gjibrilin në formën e Aishës, ka thonë, o Muhammed, Allah po të urdhon, me qito mu martu, po bëngë shtu, unë jam Gjibril, po për me të regu, po të reguj me fotografi, që kjo është me kondush, po është bo në formën fotografi në Aishës, me qito Allah po të urdhon, e re, e freskët, s'ka pas Allah se ka nga ku, ka caktu mos me pas fëmi. Krejt i ka thidh çdo lëvizje, çdo fjalë të pejgamberit alayhis salam. Allahu akbar, çfar punë ka bo ajo. Radiallahu anha wa arda. Po tash, ajo halka, mes kësaj, edhe muslimanve tjerë, është tabini, është nipi i tij. Djali i motrës, djali i Esmas. Edhe ka pyetë, oj teze, pas mardhonive që kishet me pejgamberin alayhis salam, kush mund të më bëj këtë pyetje tjetër? Vetëm se nipi. Pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, po du me ditë, a u lajke me njëherë, ose flajke pastaj u lajke. Thot kjo, herë u lajke, e flajke, herë flajke pastaj u lajke. Elhamdulillah dhe janis me kajtë. Letësim Allahu Ekber. Edhe këtu tash, të rukut, të sejzdet, gjithmonë që ka po i ceku, të duaja hyrse, ka disa lojet të duave, ka disa lojet të dhikrave. Thot Ibn Tejmia, nëse ka ndoni ibadet, në cilin ibadet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bo në disa forma, atëherë ma e mira, ma e qëllume, ma e pëlqyshme, është edhe na mendru, herato. Po e ka cek, shumë kjo vlen ma shumë për ezansja për tirat, ti vetë po i thu, për ezan, bo nëse nuk bot fitne, edhe se tri lojët ezanë, ti atë tënë dë vërteta. Shumë mire, mira së mirës, po
Ka gjahiljet madhë. Thënë që e ndroj e zonin. Se mira së mirës kështë e me qenë, herë ato, herë ato, herë ato. Her. Jo vetëm të na, po kërkun botë nuk e ka në hala atë guzim për me ndru. Jo me ndru, po me botë gjitha format e këti ibadeti madhështor, ti simboli islam. Se kjo, s'ka po thojnë djetartë, kur vepron kështu, e rinjallë sunetin, e praktikon sunetin, që shamull, kjo sunet, praktike pe i gamit e rësat islam, loj tjetër e ezanit. I dek kjo sunet. S'po thire tjetër loj. A ka vdek kjo sunet. S'ka po thojnë djetartë, e rinjallë pra, me bu, e rinjallë. Mirë po, apet ma i kesh është fitnja, se sa rinjallja. Lemo se poski, që ka bon? Duhet më ungrit vendia fetare e njerëzve, e pastaj, nëse arrit kjo, elhamdër, nëse s'kjo, s'ki që ka bon, e len këto. Edhe dobija e tret, pra pas rinjalles, praktikimi sunetit, edhe e treta, shtimi koncentrimit. Edhe këtu tash, këtu e tregua për këtë shkak. Reqatin e par, e ki, pas e ka diso lojët të dhikrit, si në ruku ashtu dhe në sejzde. Reqatin e par e bon tjetër, dytën tjetërën, tretën tjetërën, katërtën tjetërën. Edhe tash me këto, tash kur nalësh, ajo më tretën atë katërtën, e ki orientimin të rukuja dhe sejzdja. E bona këtë dhikër. Këtë dhikër e bojnë reqatin e tretë. I tretë është. E mërë të vesh? Për ndryshe munësh me u habit. Pra, e para që ka bon, po thot pejgamber alisaslam, kërkon hullum ton të vërtetën me e gjithë. Sepse, kur i ka ndodhë, a i shimi pejgamet alisaslam, po këthejmë të i hadithi, dhulljedin, cili ka pyt, e arësullallah, a u shkurtu namazë, a u ndru diqka, edhe pasta i fund ka thonë pejgamber alisaslam, innema ene besheru mithlukum, ensa kema të nësëune, unë jom njeri si kurse ju, haroj që ju, haroni. Edhe thot, fejda nesit, fe dhe kiruni, nëse haroj, përkujtom një, edhe po e vazhdon tash përfundimi hadithit është, po e në tash ta të dyshimi. Pra, prej praktikës pejgamet, a.s. kem zgjidhjen, si me vepru, nëse shton, ose nëse hjek. A për dyshim, argumenti ku është në fjallën e pejgamet, a.s. Në këtë hadith tash, për fundi hadithit, pjesa fundit, po thot, Wa idha shakka ahadukum fi salatihi, nëse dikush prej jush dyshon në namazin e tij, falyataharra as-sawab, letë kërkon, letë lyp të vërtetën. Falyutimma alayhi, edhe letë bazon edhe letë përfundon në ato. Thumma yusallim, thumma yasjud sajdatay. Pastaj let jap selam, letë bën dy sejdë, se ka përmend, po pastaj pros apet jap selam. Pra e kërkon edhe në bazë asaj edhe ashtu vepron edhe e pomë se si vepron për në fund me sevisejzde. Nëse tash dyshon edhe nuk dominon diçka, nuk mbizotron të aj, nuk mundët me u orientu se sa i ka fal. To e patëm këtë rast, nëse e gjendë vërtetën, e ki kërku dhe e gjete, por me argumente, njo prej tyne vetëm sa për orientim ju dhash, po gjithë kush për vete tash munot diçka, shambull, jo kesh të jod, veç në reqat pas të jodit e falja, qka du thot se e gjete të vërtetë, e treta ke, reqat i tretë ke, munosh diqysh me gjete, por nëse s'po munosh me gjete, Po e kërkon, po hullum ton, s'ka. Atër s'ka bon, nëse është dyshimi, a i ki fal një ose dy, e merë një, edhe vazhdojnë edhe tri tjera t'i fal, nëse është katër e qatër. Nëse është dyshimi dy ose tri, i merë dy. Nëse është dyshimi tri ose katër, e merë tri. Edhe pastaj, e fal edhe një, te jatin, salavatet, duat, bon se visezi dhe japsela. Kjo ishte shkurt edhe dyshimin, po paraksojnë apatëm edhe për paksimin në namaz, Wallahu ta'ala alem, ma te për çka flasim, vetëm se po friguna se komplikot, pra shkurt
e pat, mundet me shtu, njeriu mundet me hjek, mundet me dyshu. Teshtimi ke, pak ma gjën u desht me fol, shton fjall ose lëvizje, shton fjall të namazit ose jo të namazit, edhe lëvizje të namazit ose jo të namazit, për çdo rast e kena pas, e kena tregu në detase si duhet me vepru, Allahu Teala alem. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.